Horoscopi ditor për ditën e martë, 22 gusht 2017. Ujori. Jeta sentimentale e çifteve do të jetë shumë e qetë. Kjo do t'ju krijojë atyre mundësinë të flasin për tema delikate dhe më në fund t'ju japin edhe nga një zgjidhje. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë gjatë kësaj dite. Më në fund, edhe ata do të ndihen të plotësuar. Në planin financiar duhet të bëni tepër kujdes me shpenzimet.